Gjirokastra mirëpriti ditën e djeshme i grupe artistësh nga Estonia të cilët performuan në skenën e teatrit Zinisako, këngë romantike dhe tradicionale estoneze. Ishte kor i dhomës Kalev, i përbër nga 40 artistë që solën për Ardarsin Gjirokastrit muzikë të shekullit të 19 dhe 20. Ky ishte koncerti i dytë në Shqipëri pas atij në Tiranë. We are a chamber choir from Tallinn. Kishim interes për të vizituar Shqipërinë. Kontaktuam një agjenci udhëtimi e cila organizoi një program ku përfshiu mundësinë për dy koncerte. Njëri u zhvillua në sheshin Skënderbej dhe i dyti u programua për t'u dhënë në qytetin e Gjirokastrës. Jemi një kor dhome që përbëhemi nga 50 artistë, por sonte këtu jemi 40 të tillë. Kënduam sot për publikun Gjirokastrit 9 këngë romantike dhe tradicionale. Ky kor ka një aktivitet prej 2 dekadash e gjysmë dhe si vjet jemi në 25 vjetorin e krijimit të tij. Është një traditë e vjetër që në muajin shtator ndërmarrim ture në vende të ndryshme të botës. Dhe këtë herë ishte rada e Shqipërisë. It's good for our legs. Artistët estonezë shprehin qartë se kanë mbetur të mrekulluar nga vizita në Gjirokastër. The audience was very supportive. Jemi shumë të kënaqur nga pritja që patëm nga publiku i Gjirokastrës. Largohemi me përshtypje nga ky qytet dhe jam e bindur se shumica prej nesh do rikthehet përsëri. Pasi pjesëtarët e korit do të duan të sjellin edhe familjet e tyre për ta parë nga afër. Kemi kaluar gjithë ditën e sot me kryesisht në qafën e pazarit dhe rrugicat e kaldrëmta. Patëm kontakt edhe me banorët vendas të kësaj zone. Pavarësisht se agjencia na kishte bërë një përshkrim, ne nuk mund ta imagjinonim që do përballeshim me një bukurie të tillë. Ishte jashtë pritshmërisë sonë. Ju si banor duhet të ndiheni krenar që keni lindur në këtë qytet. But the city, the olden part is very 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 impressive. Very nice architecture today. Jemi të impresionuar nga arkitektura, nga fakti që banesat janë të ruajtura në mënyrë originale. Na ka impresionuar edhe relievi malor i zonës për faktin se në Estoni pika më e lartë është 300 metra, por edhe ecja nëpër kaldrëmet e Gjirokastrës ishte për ne një sfidë që na tërhoqi mjaft. Kjo veprimtari muzikore u organizua nga Bashkia Gjirokastër në bashkëpunim me Incredibile Albania dhe Agjencia Travel and Tours.